sot. Futesh me tramvajnë e Tiranës. Me një linë në New York, del në Itali, pastaj kalon në tunel. Ke Alpet shkon Bruxelles. Kan karakterin. Kan punën. Që ishim shpara se më quar një video, flinte gjumë, luli në të, aty të ajo hyrja Tiranës, si po bëhet ajo hyrja ere. Aty të gjithë vonohen nga pak ishte zënë gjumë atje. Ishin, jo, ishte zënë gjumë vërtet, ishte duke fjetur gjumë makinë. Nuk ishte mbajtur dot. Në drek, ko drek. Flet në drek, nuk e çaj bën. Është problem i madh. Monitoron gjumin tim, thotë. Monitoron gjumin tim. Flet gjumë rrugëve. Flet gjumë rrugëve, flet çef gjithë Shqipëria monitoron gjumin tim. Jo më lul. Un kur flet gjumë jam i qetë, se të paktën edhe të tjerë atë. Nuk të ngacmon Monika. Nuk të vjen saliu. Se ke i lirë mbi kokë. A ishtë histori tjetër, a ishtë ata më vedhe. Ne se nësipë, s'kemi që bëjmë. Po. Dhe për ta mbyllur, se që janë shumë burë këtu mund të flasë shumë gjatë, po nuk po ju mbaj më gjatë, se do vim prapë më beratë. Për ta mbyllur, duat ju them që ne sot jemi në një moment kur realisht kemi të gjithë arsyet që t'jemi krenar, sepse po ja dalim të bëjmë vaksinimin masiv njerëzve. Gjitha këto shkallojnë, s'ka problem. E zuri gjumi lullin, s'ka problem. Do s'jo, do flej prapë. U që mëndi lirë me edha, nuk ka problem. Êshtë hëna që rëdullohet njëherë në kaqko, i kanë truri komplet, i përkon kjo kur finë sjedhjet, Berati sidomos e shqetëson shumë. Objektivin e ka të marri Berat 7 deputet nga 6 që janë tu.